Arjola Demiri largohet nga Top Channel. Aktoria Arjola Demiri ka qenë sot e ftuar në një emision ku ka bërë një deklaratë të çuditshme. Ajo ka treguar se ka marrë një ofertë nga një televizion në Kosovë. Në Kosovë më është ofruar një punë dhe në televizion. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dëshira ime është të bëj një shfaqje, të bëj një emision për një televizion të ri që po hapet. Prezantuesja e një emisioni vetëm për mua, ka thënë Arjola. Me sa duket, sezoni i ardhshëm nuk do ta gjej më në portokalli, ndonse e manifestoi shumë dhe prezantimin e spektaklit të humorit.